Në qovë se me bashkëshorten tënë dhe bënë veprat mira, do duheni shumë. Në qovë se babaj dhe nëna e kanë skalit mirësin dhe jam sojnë fmizë dhe niprave dhe mbesave, dashuria në atë familje është kolosale. Në qovë se musliman dhe muslimanet e ndershme mbushin ditën e tyre, javën e tyre, muajnë e tyre, vitin e tyre, jetën e tyre me veprat mira, s'ka vend për shejtanin dhe për zili dhe për urejtje dhe për cmirë dhe për t'keqe. Fë subhanallah al-adhim për nga dashuria dhe mirësia që hedhi madhi Zot këto.